Këto e bëj, po me këto nuk rri dot. Po hajt s'ka gjë. Po ajo është forca pra, të ta mbash forcën. Mos e ul këtë kamën. Deri këtu, a punta. Deri këtu. Po. Bravo. Wallah një këngë të mësoj kështu nga fillimi. Skandal, Super, tjetra. tani do bëjmë kështu. Pa javën e mësoj valla. E bën vetë këtë. Këngën e vet. Po ishe aq i aftë sa të më bësh mua një këngë, do ta këndoj. Dhe do i them dhe një Këto i bën Selini. Këmba këtu skandal. Edhe unë isha mirë të skocat, mos e më shkoni më shumë. Tani, ti mund të bësh edhe këtu. Sallava. E din? Mund ta bësh. Po do ta bësh shumë shpejt. Po po rash aty, pastaj do mbash ti përgjegjësi. Po. Do të ti bajame apo? Me Do t'i djathin tani. forcosh to fort, kupton? Kështu. Na u kënaqëm tu. I di që mua po ndridhen këmbët? Po, është normale. Shumë normale me Kjo pilates. tregon që kam bojë qef. Po. Pres të më bësh një këngë. O Lorna, sytë për të pa janë. Ajdi këtë. Po mësoni të këndoj ju. Ti ty mi shpirt, unë po flas me Brikenën. Po kam qef Pak për të ajo flas. është yll për të pa. O Lorna, kam qef për të, kam qef me fol me ty. Pa tjetër. Unë jam inspirimi jot do jeta ime. S'ka problem që ti s'do me fol me mua. Inspirimi jot. Jo, më unë flas, ta këtej përgjigje s'është problem. Po, vdes. Thjesht s'kam interes. Vdes më për ty, vdes. Pa tjetër. Që në As i fillim ta kam diskutohet. thënë. As Po, e vetë do të diskutim. me të majtën? Për aq kohë unë flas me Brikenën, kthem përgjigje ti, Po. e konfirmove. Jo, unë du të flas sa të dua. O flit, flit me veten. Bravo. Ja, ku i ke? Gjitha të dëgjojnë. Nëse të dëgjojnë. Bravo, ta mbash fort këtë. Jam mirë. A e ndjen? Se je Këtu e ndjen.